Sigurisht që në apsirë në intervistës sot do të mbedemi në fokus të njëjarjes që ka të bëjmë me ndeshën e futbolit mbrëmjes kaluar, ku undesh, duhet të ndeshëshin në fakt në fushën e blert, si pas të gjitha regullave normale të një loje futboli Shqipëria dhe Serbia, por që tashmë është këthyër jo vetëm në një ndeshje të ndërprerë, por edhe në një incident të rënd diplomatik që por e zikon mardënet më disë dy vendeve, unë do të bisedoj me njërin për atyre që ka parë nga afor, gjithë shka ka ndodhur. Rërë zëvëndës kapiteni i komtares shqiptaret futboli, zoti Ervin Bulku, më në broma, më shtë erda. Më Jeni shetsuar besoj, sot, pas e, emocioneve, deri diku edhe të merit të mbrëmje së kaluar. Po, do të thoja, ne kemi përgatitur para se të shkonim në Serbi, që të ishim shumë qetë nga gjitha anët, e, nga anë psikologjike, nga anë taktike me tranjirin, fizikisht, gjithdoj gjithë e këshim përgatitur dhe dinim paka shumë një situatë, po jo që të agravohën të deri në këtë pike. Në momentin që më britët, për të marrë pak në gjari në mënyrë kronologjike. si ishte pritja, sa e tensionuar ishte situata uh, në Beograd dhe ashtë më për në stadiumin partizani? Po, edhe unë këtë do të thoja, që është momentin e parë sa po zbrit në aeroport në Beograd, uh, ka qenë një atmosferë që unë se kam parë kur më për parë, sepse u bërë 13 vetë në ekipin komtarë dhe nuk e kisha parë asë një shtetë tjetër, me një polici, pff, do të thoja, jo me polici të thjesht, po me forca speciale, e që është në momentin e parë sa po kemi në zbrido dhe sa kemi dal nga aeroporti, atë buzi ka qenë shëqëruar me 4 fugona policie nga forët speciale dhe me shumë gjatë gjithë rrugës nga aeroporti dherë në hotel, mm -hmm. rruga ka qenë blokuar edhe polisë që rrinin në gjdo 10 metra nga dishmëri lartë. Besës edhe ato ishin shumë përgatitur për këtë gjë ose kishin një parandit tjilë. Absolutisht, sepse edhe kishin uh, paralemruar në një farë mënyre. Në momenti që keni hyrë në stadium sot, ose pas asaj që ndodhi në e djeshme, uh, informacionet thonë që ka pasur thirje uh, edhe për vdekje të shqiptarve. Në qëfar të rrisë një tifosë? Në qëfë se do t'i bëjmë një përmbledhje të uh, shpejt, unë dë thë, që është momentin e parë, sa po kemi dalë nga hoteli, Di, u ditë dhe dhe më thënë masat që ata këshin marë, rruga ishte blokuar, dhe në momentin sa po kemi qenë duke u futur në stadium, kemi qenë akoma brënda në autobus, jemi goditur me shishe, po do të thëja fatë mirësish, nuk ka pas njerës të lënduar, mm. pas kësaj e kemi shkuar në lomët e gjveqës, si, si gjdo rral tjetër, zakonisht, kemi dalë se është, dhe më thënë, po të futim edhe nga ana sportive, dalim gjithmonë para ndeshet për të parë fushën, Fushar. me qëfar kuzës mm. do të Në momentin e parë sa këpërindal është godit presidenti Federatës Shqiptare. Me qëfar? Me një gurë edhe me monela. Në momentin e parë, sepse unë nuk dita së shpjegoj dhe me thonë që njerëzit ultrasit e ekipit të sërpë ishën vendosë pikrish në tunelin ku do dilnin dy ekipet. Edhe kërë ishe shumë e qëtishme dhe me thonë. Sepse kur dhjet edhe mardhënjet, tensioni i madhë që ishte mes dy shteteve edhe pikrisht në, në tunelin ku do të dilë dy ekipet, aty ishëm vendosur ultra si sërbë. Edhe gjatë, para se të fillojnë ndeshja, ka pasur, dhe thonë, shumë sharje, ubi-ubi shqiptari, që do të thotë të shqiptarët, gjatë gjithë kohës, do të thotë që ishte një uretje e pa paparë. Ekipi shqiptarë ka rritë që gjatë gjithë kohës, edhe besoj në qysh momentin e parë nuk ka pasur fair play, se për deri sa në një moment është tjirja është, është këndohet të himni një komtarja dhe përkrisht himni një komtarja shqiptare, e, nuk është dëgjuar asgjë, dhe është fëshkëlluar dhe është sharë gjatë gjithë e, himnit. Edhe kjo do të që në këtë moment, albitri, albitri duhet merte masa që zduhet njiste loja. Po? Cili ka qënë qëndrimi i arbitrit në ato 20 minuta loj për të gjithë tensioni që shkarkojë tek futbolistës shqiptarë, thirjet, uh, uh, qëfar qëndrimi në bamë të arbitri? Po të flasim nga ana teknike, beso e arbitri ka qenë i sakë gjatë atyre 37 minutave që është zhvilluar në deshja, nuk ka pas tendencë që të majnë kraune Serbisë dhe po kraune Shqipërisë dhe ka gjukuar drejtë besoj, Po në momentin, në momentin ku ka pas hedhje fishek edhe hedhje sendeve të forta, besoj që albitri duhet të kështë ndërprej edhe më për para ndesht, ndeshen, që në momentin ku është bërë goditja parë standarte, kornja jonë, kura goli ka shkuar të krosoj topin, ka pas uh, fishek zjarë uh, edhe sende të forta. Aty duhet të ndërprejste, dhe më thëmë, se regulorja e ka shumë qartë që, që në qofë se hidhën sende të forta në fushë, nuk është villot në ndeshja, se rezikohet të jetaj futbolizë. E kuptoj, ndërkoj ju ju kanë bërë kontrol uh, policia në dhomate gjveshjes në Mosgaboj dhe ju, uh, si pas informacioneve, e keni filmuar këto kontrol. Pse e keni filmuar, qëfar kontroli ishte dhe cila ishte frika që kishit? Po, kontroli është bërë në basi ka përfundoj gjithë shka. Mm. Në momenti kur ekipi jonë duhet dilte për të njësur me atë busë drejt aeroportit dhe ato dyshonin si kur lojtarët ose stafi kishte fshevë atë avionin e famshën telekomande dhe, dhe telekomandet në avionit. Në avionit dhe janë futur polica civil, po do në me, me e, që ishin pjesë e policis, dhe ne kemi pasur, nuk kemi pasur frikë se qa po kontroloni, se ne ishim shumë të qartë në vetë vetë dhe shumë pasë se nuk ishim qëfar të shimim. Ato i kemi filmuar sepse kini shimë frikën se mund, mund të silnim vetat e brënda, telekomandën, dhe pas taj do të akthenin situatën në favor do të ndërtonin një, një skenar që të shkoj në favorin e tyre. Kur? Sa surpriz ishte droni në atë të pies loje dhe shfaqja e tisë dhe që farë në djetë në momenti që filloj të fluturon të flamurin fushë, E kuptuat që aty situata do të mërë të flak? Do të thoja edhe vetë serbet dhe me thënë ashtë të rrituar kërë e panë atë dishka, unë besoj se e njëri që mund të ketë bërë atë duhet falenderuar sepse nuk kanë një gjë që të ngretë flamur i Shqiptar, ose flamur i një shtetit tjetër, nuk ishte ndoj incident që ato mund të akthejnë që ishin fajtor Shqiptarët. Shqiptarët ose nuk djetë akoma se kush e ka bërë atë flamur që në Valvitët, por unë besoj dhe kuptoj që Serbët dun, nuk kanë asë një lej fakti, nuk, nuk kanë asë një lej shprese, sepse ato janë organizatorët e ndeshjes, ato të duhet të... majnë përgjësi përgjithë shka si ishte sielja e futbolistve në fush, se duat të di sielja e futbolistve, sielja e forcave speciale, pak më vone dhe sielja e arbitrave. Po të shobë është sielja e futbolistve, në, në përgjësi të futbolistve sërbë, nuk ka pasur reagim përveç 2-3 litarve, mm -hmm. por tjeri 3 besojt ekipit, kipit edhe 2 litarve tjerë. Qëfar reagime është këshin atë? Njërin nga të të i flamurin, dhe në atë moment e ka mërë flamurin e, bala me agollin, e ja ka mërë nga durët. Ka një tentativ më pas për të arimari, pra, por flamurin e kanë marrë dhe është ka shkru në bankinën tonë. Në moment ka hyrë një tifoz, po besoj dhe unë e kam pa live, tifozin e ka lënë vetë policia serbe, që të hyrë në fush, me qëlimin jo për të goditur, besoj futbolistat, por me qëlimin që të uli flamurin. Edhe në këtë moment a i ka goditur me karike balen dhe postaj normal gjithë kanë nërëva, u... kanë tensionuar. Tencionua. Uh, si pas disa deklaratave të palës shqiptare, edhe madhje edhe dhe trajnjeri thot që edhe policia ka ushtruar dhunë bëjë Policia bi, ka sudoristet. ushtruar dhunë në momentin e parë, janë dhe pamit filmike, kur Cane uh, ka qenë duke u përlesu me këtë tifozin që ka gëditur balër me karike, një nga me uniformë jeshile, ato janë të policist, nuk janë thjesht punojnës fushë, po janë njërës që ruajnë në rendin, ka gëditur me grusht, dhe në momentin kur ekipi jonë, Albitri ka dhe në urdo që të dy skuadrë të futën tunel dhe të futën mm -hmm, dhëmët e mm zhveshjes, -hmm. aty kanë qenë forësat speciale dhe kanë goditur gjithë letarët tonë. Forësat speciale pa, kanë goditur letarët gjatë momentin që, momenti që futën shimë të, të tunel, tunel për të, të, të dhëmët e zhveshjes? Po. E keni të evidentuar këtë? A keni prova për këtë gjë? Besoj, besoj, besoj dhe jam e sigur që janë gjitha. Janë të gjitha. gjitha. Besoj dhe dhe UEFA ka ka gjitha provat. Sepse UEFA ka lidhe direkte dhe nuk i nevojitet fare filmimet e provat e palve. palve. Nga momenti që keni hyrë në tunel, deri të këdomat e gjveshjes, qëfar ka ndodhu në atë segment që as nuk mundi të shikta? Unë po them dhe, në momentin e tunelit, djetë frika, ose jo frikë, po përdesa albitri u dhuron që të futesh në dhomat e zhveshjes, reziku, reziku ishte real, u gëdizë që me të sendet të forta nga tifozat që të thash dhe pak më përpare, ishin dhe vendosur në vendin e gabuar, ku nuk duhet ishin vendosur, sepse ishin ultrasit të tifozve sërp, ishin vendosur pikrish në tek tuneli që futen letaret. Aty normale të gjithë shpetojnë për të futë në dhomat e zhveshjes, ka pasur dy reshta policie nga të dy kratë forcëve speciale, aty janë goditë dhe futbolistët, janë rezuar dhe mes tyre, dhe aty ka pastaj 4-5 lojtarë të anë, Gjaka, Kukeli, Lenjani, Curri, Canaj, Besoj dhe nëjë tjetër që ka shenja dhe që është gjakosu. Janë gjakosu në përleshje me tifozët? besoj se nuk ka pas përleshje se futbolistët tonë kanë kërkuar dhe jemi futur në dhomat e shvesën. Momen kërë futur, policia ka reaguar. Policia ka reaguar me dhomë dajush? Normal që përdesa godet. Të koptaj. Keni prava për këta? Besoj se janë gjitha. Brënda, në ambjentet e... Besoj se janë gjitha. Edhe mësë zhveshe si jo në fushë Kjo është tjeshtë vëtë në vë momentin kërë jemi futën në nëllë. Mm -hmm. Pas taj, gjdoj gjë ka qënë e qëtë. Gjdoj gjë ka qënë e qëtë. Pas jemi futën në domat e zhveshjes. Qëfar keni diskutuar? Nuk... Kush ka qënë aty? Ka qënë arbitri? Kush ka qënë tjetër? Në moment, ka arë presidenti federatës, dhe arbitri ka kërkuar që ndeshe Më shumë se jeta e njerëzë nuk karënë si jasë tre pikët asë zhvillojnë ndeshe. Presidenti bashkë me gjithë letarët kam marrë vendime që nuk nuk dhe dalim më në fush. Më në fush. Kjo ka qenë e gjitha. Tani, faktet flasin, janë gjithë evidente, për esim vendime. A ka ardhur dikush nga Federata Serbet bisedoj me kreun tonë të Federatas gjatë këti momenti për se ju të dilnit nga, nga stadiumi si ka reaguar pala Serbet, kanë fjallin për stafin teknik për uh, trajnjerin e kontare sërbe, nëse ka pasur kontakte gjithë për një? Nuk, nuk e ditë të ju them një përgjigje të për këtë, ka pasur kontakte nga Federata Serbe, po do të thoja, më ratë atmosferë që unë shikoja në stadium, besoj edhe vetë presidenti i Serbis, besoj mund të këtë shara në përdhëmë, dhe më thënë, ka gjithë 30.000-20.000 sa ishë në stadium, dhe thënë, ishte një uretje që për, nuk dinë si të shpërgjën. Në basi vendosët që ndeshja nuk do të ripërsëritej ma. E morët parasur që kjo mund të përdoret edhe nga UEFA për t'ja lënë palës tjetër të repikshin të avolin? Si funksionaj? Si, si, e keni, si e keni menduar gjatë diskutimit këtë pjesë? Unë besoj se vendime është marë që lëtarët të janë sigur për jetën e tyre. Kjo është vendime. Nuk besoj se të, në ato momente, në ato atmosferë që kanë bendja, se kush do të t'i marri tre pikat, apo që do bëhet më vanë. Në kuptoj, nuk keni një menduar Pre fare. Presidenti ka menduar për, për jetët e futbolizve në atë moment. Ska menduar e zë gjithë jetët. Dhe është Sa keni qëndruar në dhomate zhveshjes bulku? Po besoj... Sa zë gjatë qëndrimi aty? Besoj mbi tre orë, katë orë. Mbi tre orë, katë po, orë. Në dhomate zhveshjes dhe i sarë zbrazur i gjithë stadiumit. Êshtë zbrazur i gjithë stadiumit dhe t'i fundit. Pas ka policia, ka bërë kontrolin të këqëndet e gjithë futbolizve dhe stafit për gjetur telekomandës, si tyre dhe pas kësaj jemi shqyruar në autobus, nga autobusi në drejtë aeroport. Ka pas pasur e më sere. incidentet të tjera në rrugën nga ja, stadiumi dhe në aeroport? Nuk ja. ka pasur, ka pasur masa shumë të repta, siguria. Masa të repta, Po, Edhe tifozat, së të ta roja, edhe tifozat në tribunën VIP, edhe tifozat shqiptarës se kanë qenë, ka qenë dhe gazetarë, bilet njohë, mm -hmm. të media dhe politikanë, gjithë, unë i kam pasur dhe pranë ato, Uh, janë goditur me, me sendet forta, me qakmak, me monela, në momentin kur është shfaqër flamurio, edhe pak më vërpara, kur kemi pas një rast të mavret, edhe një goditit të canes me kokë, uh, tifozat që ishin posht tribunës, kanë goditur drejt 20-30, tifozëve shqiptare që ishin atë. Tani do të pyës si futbolist, dhe është me te për si zëvëndës kapiten i ekipit. Në ato 20 minuta aloj, ështu si që tha edhe dhe krej ministri, ne treguam që fituam me, me raste në ajsa u luajt futbol. A mund të këshim fituar në atë ndeshja? Për, unë do të them, flasim për ajsh 37, minutës, për se një një 37 se, minuta, se e zhvillua, se që a të më vonë, atës askush se di. di. Unë mund të them, në ato momente, 20 minutët e para, ato kanë pasë qërgullimin më të malë topit, Por do thoa, të thoja në ato 37 minuta ne kemi pas dy raste më të pastra që mund të shënonim. Dhe kush ka rastet ai fiton lojën, kush shënon golin. Dhe besoj pastaj përfundimin nuk nuk jam në gjendje ta përcaktoj. Këtë, këtë besoj nuk e merr përsipër asgjë. Sa marr përsipër ta them, por unë besoj se kemi kemi fituar nga të gjitha anët. Kemi fituar si njerës më të kulturuar, më të edukuar se ta, kemi shkuar për zhvilluar një ndeshe futbolit dhe kemi zhvilluar si pas gjithë regullove të EFES dhe fair play-t. Ato janë eh, ekipi që organiza, nuk kanë marë masët e duare, pra ndaj UEFA i ka të gjitha pamit, i ka të gjitha faktet, është ajo që vendosë për gjithë shka, është organizatori i gares, por besoj se kemi mundur edhe në fush, edhe nga në sportive, edhe nga në të, të tjera. Me që nga momenti që keni mbritu në Shqipëri dhe gjitha jo pritje e, e tifozeris në aeroportin e Erina, si të madje askush nuk ka pyetur se sa ishte ora apo sa orë u është dashur të, të presin, si e një ndjerë? Dhe të them që e një ndjerë krenarë, si që e një ndjerë gjithë shqiptarët, kur ekipi ka të rëgurë atë të karakterë dhe atë force dhe atë, atë dhe dhe arizëm në Serbi, edhe atë në kanë shpërbluer, dhe me thënë, ne kemi shpërbëruar nëpërmjet lojës, ato nëpërmjet nëpërmjet mbështetjes, edhe ishte ora 4:20 minuta, 5 e mëngjesit. Në aeroporti ishte plot i mbushur, por sipas informacioneve që na vinin nuk është se ka qenë vetëm aeroporti në Tiranë, por kanë qenë edhe sheshet në Prishtinë, Mitrovic, Shkup, gjithë në Vjenë, sipas njerëzve që komunikonin. Mbështetja ka qenë shumë e madhe. A mendoni se do të përfundonte kështu kjo ndeshje e futbollit? Po, e kishit me nduar në njerë këtë variant duke marrë para së gjithë tensionin edhe pregatitje që i kishit bërë vetës edhe ekipit? Nga ana jonë nuk ishte me nduar kur. Edhe tra njerë, edhe presidenti, para se të shkonim drejt stadiumit, presidenti në bërë, në më thënë, shumë për ndeshen, por në tha gjithmonë brenda sportit. Brenda, ne duhet të harrojmë në gjithë tjetër, ne kemi hartë të të se sa vlemë, se si jemi më të mirë se ata dhe kemi artë fitojmë ndeshen. Ishte e vështirë të mbeteshen në këto korniza? Unë besoj që ekipi jonë kam betur në ato korniza sportive. Ja dolin ja doli banë, edhe nga ana sportive, edhe nga ana atë sepse kush do besoj kër i dhunohet flamuri, që është gjëhe më e shtrejnë që ka një kam, do të reagoj. E ne kemi zbesoj se kemi bërë asë as një më katë. Si të duket mënyra se si po komentohet sot kjo, uh, kjo ndeshje, edhe nivele diplomatike dhe politike në të cilat ka rritur, sot ka pasur deklarata shumë të forta nga krerët e politikës sërbë, nga kreministri edhe, edhe nga presidenti. Dhe mund të themi që mardënjët midis Shqipërisë edhe Serbisë tashmo janë jan të ngrira, po përveç kësaj edhe UEFA mënyrën se si, si pritet të ndajë drejtësin në këtë histori? Unë nuk mund të futem, dhe thë, në, në këto detaj ose në këto rrugë, sepse nuk jam përgjësë, ose nuk mund të japi në mendim që duhet për këtë punë, po unë besoj që të gjithë kreministri serbë, ose presidenti serbis, ose ministri rendit, ministri jashtëm, di vetëm që në momentin e parë, kur ka ndodhë incidenti, nuk jam përgjigjur ministrave të tëmë dhe kreministrit shqiptarën në telefonë këto ishtë në dënët e parë. Dhe për dhejë nuk jam përgjigjur në atë momentet e parë, du të thotë që ato jam fajtorë. Sepse nuk ishin asë një argument të të që të këthejnim përgjigje. Mendoj që do të afitojmë ne këtë, këtë betej, po themi tashmë në tavolinën e UEFA-s? Unë besoj se ne kemi fituar betejën. Po me UEFA-n, betejën me Serbine kemi fituar, presin betejën me UEFA-n. Do t'jede vështirë? Unë A kemi besoj... ne mjaftushën fakte për ta markë të ndeshje në tavolinë? gjithë gjith faktet flasin në anën tonë, unë besoj se UEFA është një institucion, një nga institucionë më të fuqishme në botë, dhe është një institucion shumë, shumë i drejtë, i rept, dhe besoj që do marri vendimin të duar. Me fort, in... e kuptoj, me fort apo me dobo është shkomtarjat pas asaj që ndodhin Serbi? Shumë me fort. Shumë me fort. Besoj me fort se kur. Të falenderoj shumë edhe uroj në fakt që uh, kjo histori të zgjidhet në, uh, në anën më të drejtë të mundshme dhe sigurisht që kontare shqiptare futbolit të kecë vetë maritje në vijim, sepse rruga sigurisht që do tjetë e gjatë në këtë kompeticion. Falenderoj, shpesam gjithë së bashku të shkojmë atje ku e kemi e ndërë gjithë. Falenderoj, të burku. Kërë ishte edicioni që ndrori lajmeve, ju kujtoj edhe njerë se të shfarë ndoshët, disa nga tituit kryesor.